Si ju duket situata? Dhe cila është pritshmëria, zoti Kuma? Situata është as më shumë dhe as më pak, por vazhdimi asaj me cilin jemi ndeshur deri sot. Me zhduket, deri në fund, po edhe pas përfundimit, të këti procesi zgjedhor, ne do të jemi përballë po kësaj situate me cilin po përballemi sot. Që i vë, nëse do t'i vinim një emër, do me thënë si do të quaj? Katra ura të relata quaj. Katra ura? Po. Ok. E cila? Për mua... Droje strishën, mos e bëj vendoret 23. Po, po, katra ura, si pas do t'it kume, katra ura, 14 majdi 23. E cila si e til nuk shqetson drejtusit e partijës politike të këne. Dhe në të rast, ata të cilët nuk harin do të ta kenë fuqinë e plot mbi partinë e tyre, dy grupe Talibena një anë dhe Berisha nga na tjetër. Po si e tillë, kjo situatë ka efekte goxha të padëshurushme, goxha negative të qytetari. I diskutojmë pak efektet që mund të ketë kjo lloj vendimarrje, e munguar të paktën deri tani në limitet e kohës, edhe një, jo vetëm kjo, kjo është një, kjo që ndodh edhe një detyrimet ligjore ndaj zgjedhjeve. Kur shprehen në mënyrë të figurshme, katror nuk kanë parasysh vetëm atë se çfarë po ndodh tek një nga subjektet zgjedhore ose tek një parti, siç është Partia Demokratike, por në tërësinë e vet se si po ngjizet dhe si po zhvillohet ky lloj procesi. E kuptoj. Tu tek ne, i cili i vlerësuar kështu siç unë thash, nuk është se këtë vlerësim e bëjmë mbi bazën asaj që aktualisht është duke ndodhur, po duke ju referuar asaj se çfarë ka ndodhur deri tashti në përgatitje dhe për zhvillimin e këtij procesi zgjedhor. Se çfarë ka ndodhur në mirë rregullim në legjislacion që ishte i detyrueshëm të bëhej, e kështu me radhë për cilat nuk kemi mundësi të diskutojmë këtu së bashku. Kemi 2 orë kohë për të diskutuar.